Mësuesja 63 vjeçare akuzohet për marrëdhënie me nxënësin e mitur. Një mësuese veterane, 63 vjeçare, nga Karolina e Veriut në SBA, është arrestuar pasi ka kryer marrëdhënie seksuale me një nxënës 17 vjeçar. Emma Ogull, mësuese për këshillim karriere dhe edukim teknik në një gjimnaz në SBA, u arrestua për Halloweenin dhe ndaj saj u ngritën akuza për veprime të padenja me nxënës, si dhe për krim kundër natyrës. Sipas policisë, Ogull ka nisur